Pasdite në së shtunës, ekipi përfaqësues si qytetit Teuta Basket ka udhëtuar drejt Shkodrës për t'u përballur me ekipin e Vllaznisë në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Takimi u zhvillua në pallatin e sportit Qazim Dervishi. Loja u karakterizua nga rivaliteti i fortë, por Teuta u penalizua nga mungesa e tre lojtarëve kryesor që ishin të dëmtuar. Në pjesën e parë ka dominuar Teuta Basket, ndërsa gjatë pjesës së dytë tregoi lodhje. Mungesat e lojtarëve u shfrytzuan nga ekipi shkodran, i cili fillimisht barazoi dhe më pas e kaloi, duke fituar me rezultatin 84-79 me 5 pikë diferencë. Në këtë takim, nga lojtarët e Teuta Basket dalluan kapiteni Kristi Korea dhe Pelisser, respektivisht me 20 dhe 21 pikë. Kjo ishte ndeshja e 6 e zhvilluar në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj.